Çka që ti është? Ndika shpa. Është bërë një pështjellim. Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Kreshnik Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. Sonte do flasim për një hulumtim të gazetarëve të kallzo.com, të cilët kanë arritur të zbardhin njërin prej skandaleve të fundit e të paprecedenta deri më tani të qeverisë Haradinajt. Fjala është për dyshimet se dikush brenda qeverisë së Kosovës e kishte mashtruar kryeministin Haradinajt gjatë përzgjedhjes së bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë elektrike. Hulumtimi i kryer nga gazetarët Erion Popova e Aulant Osmani na sjell dëshmi për një rrjet brenda kryeministrisë, i cili kujdes që vendimet e qeverisë të marra në mbledhjet publike të ndryshoheshin në letër, duke ekspozuar kryeministin Haradinajt edhe një herë para një skandali të paprecedent. Për të gjithë ju që nuk e dini shikues të nderuar, bordi rregullatorit të energjisë elektrike është mekanizëm i cili përcakton çmimet e rrymës, të ngrohjes qendrore dhe ka rol kyç në lëshimin e lejeve për energji të ripërtretshme. Interesi i politikës dhe bizneseve të sektorit të energjisë për të pasur njerëzit në këtë bord vazhdimisht ka qenë i madh. Thënë më shkurt, vendimet e mëdha që kanë pesh milionëshe merret dhe pritet të merren nga anëtarët e këtij bordi. Ky bord, nga mesi i vitit ka mbetur pa 2 anëtarë dhe gjyëtia për të zgjedhur anëtarët e ri nisi muaj më parë. Për të garantuar se procesi do shkonte në rregull dhe njerëzit meritor do zgjidheshin në bord, procesi ishte zhvilluar me përfshirjen e kompanisë së angazhuar nga ambasada britanike. Ekspertët britanik kishin marrë pjesë në intervistim dhe vlerësim të kandidatëve dhe pas një procesi të vlerësimit kishin arritur në përfundimin se për këtë bord qeverisë dhe kuvendit do t'i propozoheshin këta emra. Komisioni vendor i vlerësimit dhe ai britanikëve kishin dallime vetëm në renditje të kandidatëve, por të dy komisionet kishin përzgjedhur 4 emra të njëjtë. Fadil Ismaini, një njeri me të kaluar politike dhe ish drejtori i Kostit, ish ministër i zhvillimit ekonomik dhe ish nënkryetar i AKR-s, Partisë së Bexhet Pacollit. Petrit Pepaj, ish punëtor i KEDS-it dhe aktualisht menaxher në ZRE. ZRE-ja e mbikëqyr dhe ja cakton buxhetin KEDS-it. Përparim Kabashi, aktualisht pjesë e Kekut, ndërsa dikur ishte antar i bordit të ZRE-s. Bekim Jakupi, aktualisht pjesë e Termokosit. E kaluar ati është e lidhur me Partinë Demokratike të Kosovës. Ai në vitin 2013 kishte qenë pjesë e Departamentit për Zhvillim Ekonomik për Qeverisje të Mirë të PDK-s për Prishtinën. ZRE po ashtu përcakton tarifat e Termokosit. 4 kandidatët e propozuar nga komisioni ishin dërguar qeverisë së Kosovës. Rruga ligjore nënkuptonte që qeveria me vendim të veçantë të përzgjedhte kandidatët e suksesshëm dhe të njëjtit t'i dërgoheshin kuvendit si propozim për t'u votuar. Në mbledhjen e datës 24 korrik, ministrat e qeverisë së Kosovës kanë ngritur dorën për të miratuar emrat e propozuar. Vendimi i qeverisë ishte që 4 emrat të dërgoheshin në kuvendin e Republikës së Kosovës për miratim. Shqyrtimi i propozim vendimit për t'i propozu kuvendit të Republikës Kosovës emrimin e kryesuesit të bordit të zyrës së rregullatorit për energji është Ministria e Zhvillimit Ekonomik, në këtë rast është zëvendësi ministri zoti Xhavid Zariqi. Zëvendësi ministër, fjala për ju. Faleminderit kryeministër, i nderuar zoti kryeministër, të nderuar zëvendës kryeministra, ministra, zëvendës ministra. Më lejoni që para jush të paraqes raportin final të rekomandimit nga Komisioni Rregullues për pozitën kryesuesi bordit të zyrës së rregullatorit për energji. Konkursi për rekrutim është shpall me datë 15 maj 2018 dhe ka përfunduar me 29 maj 2018. Komisioni Rregullues ad hoc ka pranuar gjithsej 10 aplikacione. Ky komision prej 5 anëtarëve në pajtim me partnerët zbatues pasi ka shqyrtuar aplikacionet dhe ka intervistuar kandidatët, ka rekomanduar kandidatët më të suksesshëm për pozitën kryesuesi i bordit në zyrën e rregullatorit për energji. Prandaj ju ftojmë që ta aprovoni rekomandimin e komisionit vlerësues. Zoti kryeministër, emrat i keni, nëse ka nevojë mund mi lexu, por besoj ju i propozoni vet. Faleminderit shumë. Faleminderit, i nderuar ministër. E kërkon dikush fjalën për diskutim? Nëse ja, propozoj që të kalojmë në aprovim. Kush është për? 4. Vot kundër? Jo, abstenim, jo. Konstatoj pasova aprovu propozim vendimi
si u paraqit pikën 12 ditës. Propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit qeverisë numër 10/5/8 datës 24 korrekt 2018. Ministria e Zhvillimit Ekonomik e ftoi ministrin Valdin Luka që ta merr fjalën. Ministri Luka, fjala për ju. Faleminderit shumë kryeministër, i nderuar kryeministër, të nderuar zëvendëskryeministra, ministra, kolegë zëvendësministra. Ministria e Zhvillimit Ekonomik ka parashtruar kërkesën që në mbledhjet e qeverisë të shërtohet dhe miratohet propozim vendimi për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit të qeverisë numër 10/58 të datës 24 korrekt 2018. Kështu që pas nën pikës 1.2 shtohen edhe 2 kandidatë si NVM, Fadil Ismailit dhe Përparim Kabashi. Qeveria e Republikës së Kosovës në mbledhjen e saj të 58 e ka miratuar këtë vendim dhe ka proceduar në Kuvend në pajtim me ligjin për rregulloren e energjisë në eni 5 paragrafi 2, ku thotë që qeveria pas pranimit të dosjes aplikantëve ja dërgon Kuvendit së paku 2 kandidat për një pozitë të lirë. Por ka qenë normalisht edhe insistim i vazhdueshëm i Kuvendit që të jepin sqarime pse nuk janë proceduar edhe 2 kandidatë tjerë. Ky vendim paraqet pjesë përbërëse të vendimit 10/58 të datës 24 korrekt 2018. Vendimi bashkë me biografitë e kandidatëve të propozuar i dërgohet Kuvendit të Kosovës për shërtim dhe emrim. Prandaj ju ftoj për miratim. Ju faleminderit. Faleminderit Ministër Luka. E kërkon dikush fjalën për diskutim. Nëse jo propozoj të kalojmë në aprovim, kush është për? Faleminderit. Vot kundër a ka? Jo. Abstenim? Jo. Ministrat e qeverisë së Kosovës votuan me datë 24 korrekt raportin e Komisionit Vlerësues në të cilin ishin emrat e 4 kandidatëve: Fadil Ismailit, Petrit Pepajt, Përparim Kabashit dhe Bekim Jakupit. Të njëjtit do të dërgoheshin në Kuvend. Njëri nga ata do zgjidhej pjesë e njërit prej bordeve më të rëndësishme të vendit, atij të zërrejës. 4 emrat e miratuara nga qeveria ju nënshtruan një pazari të fshet e ende të pasbardhur brenda zyrës së kryeministrit. Pas miratimit nga qeveria, vendimet shkruan dhe marrin formën zyrtare nga zyrtarët e qeverisë, të cilët më pas i dërgojnë për nënshkrim formal tek kryeministri i vendit. Hulumtuesit tanë të cilët po e monitorojnë procesin brenda pak ditësh zbuluan, atë që më vonë do njihej si skandali i fshirjes së emrave. Vendimi qeveritari publikuar në faqen e kryeministrit zbuloi se kryeministri Haradinajt kishte nënshkruar një vendim tjetër nga ai çfarë ishte marrë në mbledhjen e qeverisë. Nga raporti miratuar në qeveri, 2 emra ishin eliminuar dhe rrjedhimisht ajo për çfarë qeveria kishte votuar ishte falsifikuar. Prej fillimit kur është qel konkursi për kryesues të bordit të zëres, na e kemi monitoru procesin edhe jemi konë shumë të interesuar me ditë deri në fazën finale çka po ndodh. Bashkë në proces përveç Komisionit Vlerësues Qeveritar ka qenë edhe ambasada britanike. Edhe para se me shku në emrat në qeveri, na veç e kemi pas propozimin kush janë emrat që kanë me shku zyrës kryeministrit edhe kabinetit qeveritar. Në qatë mbledhje qeverisë jemi konë edhe kemi pa që jonë votu 4 emra për kryesues të bordit të zëres. Në fakt, në mbledhjen e qeverisë, kryeministri përmend veç numrin 4, po në konferencë masnejës sqaron cilë kjo në emrat, edhe njëjtit emra futën edhe në komunikatin e qeverisë që vjen të njëjtën ditë. Çka ndodh? Mas pak ditëve, tu lyp diçka të vendimet e qeverisë, krejt rasisht e gjejmë që në vendimin për kryesues të bordit të zëres janë veç 2 emra. Edhe i çojmë pyetje, fillimisht kemi menuar që është gabim teknik, edhe i çojmë pyetje zyrës kryeministrit edhe e pyesim se çka ka ndodhur me 2 emra, pse nuk janë në listë. Edhe përgjigjja që na kthehet është që këto janë procedura normale që ndodhin në gjitha rastet edhe janë konform rregullorës qeverisë. Na kemi çu pyetje shtesë te zyra kryeministrit dhe te sekretari i qeverisë me pyet konform cilës rregullore cilit nën edhe a ka pas raste tjera të ngjashme kur ka ndodhur njësoj, por nuk kemi marrë përgjigje. Në një proces të dyshimt dhe të kryer fshehura zinjere për vendimeve të rëndësishme të qeverisë së vendit, ai për të propozuar kryesuesin e bordit të ZRA-s ishte ndryshuar gjatë procesit të hartimit të tij në zyrën e kryeministrit. Hulumtimi zbuloi se Haradinajt kishte vënë firmën në një dokument për mbajtje të cilit nuk ishte marrë formën e njëjtë në qeveri. Vendimi ishte ndryshuar dhe 2 emrat, ai Fadil Ismailit dhe Përparim Kabashit, nuk ishin pjesë e vendimit të cilin e kishte nënshkruar Haradinajt. Kandidati më i pointuar nga komisioni, Fadil Ismaili dhe kandidati i tretë në listë Përparim Kabashi, ishin hequr në mënyrë misterioze nga kjo listë. Haradinajt është munduar ta sqarojë atë çfarë ka ndodhur në kabinetin e tij. Kryeministër, e votu të pare një propozim të Valdin Lukës për me shtu 2 emra për kryesues bordit ZRA-s.
por me 24 korrik 2018, ju në mbledhjen e qeverisë bashkë me kabinetin qeveritar i keni votu 4 emra. Ju ka ardhur vendimi i shtypun, janë kom veç 2 emra. Pyetja jam është kush i ka heq 2 emra? Kom i gjetë ata, po unë këtu kom deklaruar në paraqitje publike për 4, me sham kujtohet, ju kom thonë unë që janë 4, po në disa raste kom dëgjuar që është praktik që nuk qohen 4 për një vend, ose 4 po është praktik shkojnë 2. Merën është 2 patë, ose që thamë ashtu, po sigurt nuk më me precizua. Ama kush i ka heq këta 2 emra? Keni qenë ju që i keni heq, apo sekretarja kush? Mus kujtohet që i kom hekon. Falë. Do unë kom deklaru që janë 4 këto. Edhe, po pastaj nuk e di procedura që i ka ndodhur matutje. Shikues të nderuar, hulumtimi ynë ka zbuluar se kryeministri Haradinajt kishte nënshkruar një vendim qeveritar për mbajtje të cilit ishte ndryshuar në mënyrë të dyshimt brenda zyrës së tij. Skandali që nuk mohohet nga vetë Haradinajt ka mbetur pa u sqaruar për shkak se vetë kryeministri nuk ka pranuar të zbulojë se kush brenda zyrës së tij kishte ndryshuar vendimin dhe eliminuar emrat. Kush është autoriteti që guxon me i heq 2 emra që janë votuar mbledhjen e qeverisë? Që unë kisha një spjegim ma herët në një dokument të kësaj, po nëse gjoj herën tjetër këtë jemi ndërë qeverisja jap, e kisha një spjegim për këtë temë. Po, e kemi interpretimin që deri më shumë se 2 emra mund t'i dërgoj qeveria në kuvend, po pyetja jonë është ti ke votuar diçka tjetër e tu kanë heq gjatë rrugës drejt e zyrja. Tash, kush ta ka pru qatë vendimin që ti ka heq 2 emra? Dikush pa. Çka që ti është? Dikush pa. Zbulimi i skandalit kishte ngritur reagimin e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, të cilët pas publikimit të lajmit kanë kërkuar sqarime nga qeveria e Kosovës. Njëri nga njerëzit e afërt të Haradinajt, deputeti AK-s Muharrem Nitaj e ka quar pështjellim atë çfarë shefi i tij e ka propozuar në komisionin parlamentar. Unë personalisht kam kontaktuar me zyrën e kryeministrit dhe duket që është bërë një pështjellim nga 4 emrat votuar në qeveri kanë mbritur në komision vetëm 2 dhe besoj për shembull që qeveria brenda ditës sotme, ndoshta në mbledhjen e sotme ose nuk e di se kur e ka në agjendë, do të korrigjoj këtë gabim dhe do t'jap sqarim në formën e shkruar dhe do t'i dërgoj në komision 4 emrat që kanë qenë në listën e ngushtë për drejtor të bordit të zërrejës. Prandaj propozoj që kjo pike rendit ditës të hiqet nga shqyrtimi sot. Në rregull, kush është për me heq këtë pikë? Komisioni unanimisht u pajtu që të heqet pika e 3 që ka të bëj me propozim vendimin e qeverisë për kandidatët për kryesues të bordit të zërrejës. Disa orë pas deklaratës së Nitajt, i cili e pranoi se në kabinetin e Haradinajt kishte ndodhur një pështjellim, kryeministri doli në konferencë për media për të pranuar se vendimin e nënshkruar e ka rishikuar, plotësuar me 2 emra dhe ridërguar në Kuvendin e Kosovës. A do të interesoni me ditë se çu ka ardhur? Që është e rëndësishme. Duket që veç ka ndodhur interesimi me çu korrigju kjo sot vendimi, se kjo tema për me hyrë në ditë e ka marrë lejen time me hyje prapë. Nuk kam qetë shkelje procedurale, proprio ju thamë edhe një herë, nuk është kjo që kem bërë sot korrigjimin një procedure, sa është rikthimi një gjendje që e kem pas parafakisht. Kryeministri i vendit është përfshirë në një skandal të ri, i cili njihet tashmë si skandali i emrave të zërrejës. Emrat e 2 nga kandidatëve ishin zhdukur nga vendimi qeveritar në një proces të dyshimt brenda qeverisë Haradinajt. Haradinaj në asnjë rast nuk ka pranuar të identifikojë se kush ishin zyrtarët që atij ja përgatitën dokumentin dhe kush ishin njerëzit që kanë ngjesh në këtë skandal. Ekipi ynë ka tentuar të intervistoj aktorët e tjerë të kësaj ngjarje për të sqaruar rrethonat se si ndodhi ky skandal. Askush nga ta nuk ka pranuar të flasë para kamerës. Ministria sponsorizuese e kësaj pike në mbledhjen e qeverisë është ajo e zhvillimit ekonomik. Ministri Valdrin Luka kishte refuzuar të intervistohet para kamerës për këtë çështje. Nga MZE deklarojnë se ata kanë propozuar raportin me 4 emra.
Në propozimin e saj, Ministria udhëhequr nga Ministri Valdrin Luka ka proceduar në mbledhjen e qeverisë 4 kandidat, sipas rekomandimit nga Komisioni Rekrutues për pozitën kryesues i Bordit të Zyrës së Rregullatorit të Energjisë. Pra, Ministria e Zhvillimit Ekonomik ka proceduar në mbledhje të qeverisë të gjithë emrat e propozuar nga Komisioni Rekrutues për pozitën kryesues i Bordit të Zyrës së Rregullatorit të Energjisë, ndërsa Qeveria e Republikës së Kosovës, në përputhje me kompetencat e saj, i ka propozuar kuvendit 2 kandidat. Drejtësia në Kosovë ka kërkuar sqarime shtesë nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik, sa kanë qenë të njoftuar ata për heqjen e 2 emrave nga vendimi i marrë në atë mbledhje. Mirë po ata kanë vendosur të mos përgjigjen më tutje. Drejtësia në Kosovë ka tentuar të kontaktoj edhe me Fitim Krasniqin, sekretarin e qeverisë. Mirë po ata na kanë dhënë një përgjigje me shkrim. Në emër të sekretarit ju njoftojmë se në pajtim me nenin 36 të rregullorës së punës së qeverisë, draftet e vendimeve përgatiten nga propozuesi pas konsultimit me zyrën ligjore, zyrën për planifikim strategjik, zyrën për komunikim, nga sekretariati koordinues i qeverisë, përmes sekretarit të zyrës së kryeministrit, dërgohen në kabinetin e kryeministrit për konsultim përfundimtar dhe në nënshkrim nga kryeministri i Republikës së Kosovës. Njëri nga personazhet kryesore të këtij procesi, kandidati Fadil Ismaili, fillimisht kishte pranuar të jap intervistë për drejtësia në Kosovë, po kur ka marrë vesh që sërisht është në lojë, ka vendosur që përgjigjet t'i ofrojë me shkrim. Jam njoftuar për numrin e pikëve me të cilët më ka vlerësuar paneli. Më vonë kam kuptuar se jam vlerësuar me pikët maksimale në krahasim me kandidatët tjerë. Po e kam parë vendimin dhe mendoj se ka mungesë meritokracia. Principet themelore në çdo politikë punësimi janë transparenca, mos diskriminimi dhe trajtimi i barabartë i gjithë secilit. Skandali i qeverisë me emrat e zërrejës është njëri nga rastet tipike ku raportime në media ka vënë në lojë edhe deputetët e Kuvendit të Kosovës. Ata më të zëshmit tashmë kërkojnë edhe hetime të detajuara për këtë skandal. Deputeti i Alternativës Mimoza Kusari Lilja në intervistën e dhënë për drejtësia në Kosovë ka kërkuar hetim dhe sanksionim zyrtar për siç e ka quajtur ajo falsifikimin e vendimit të qeverisë. Zotinita e quajti pështjellim gjithë këtë situatë. A mendoni që është pështjellim apo që është tentuar të kontrabandohet këta emra? Nuk po du me kategorizu procesin, do më thonë me atë çfarë përmendi Zotinitaj, por po du me thonë që kjo është pa përgjithësi, kërkon edhe hetim, por edhe sanksionim zyrtar për kushdo që e ka bë, por gjithashtu, nëse është përpjekje politike, është një përpjekje politike shumë e ulët, që të falsifikohen dhe dokumentat e qeverisë, vendimet e qeverisë dhe të vëhen në lajthitje deputetë e Kuvendit të Kosovës. Në përvojat e saj, deputetaja Mimoza Kusari kishte mbajtur dhe postin e dytë në qeveri, atë të zëvendës kryeministrës. Ajo thotë se nuk ka pasur raste kur diçka e ngjashme është miratuar nga qeveria e më pas ndryshuar gjatë hartimit dhe nënshkrimit nga kryeministri. Mund na tregoni deputetët se çysh e keni marrë vesh që në qeveri janë votu 4 emra, ndërkohë ju kanë marrë vetëm 2 emra? Kanë qenë mediat, në fakt një informatë e cila ka ardhur do të thonë komunikata e cila është prezantu nga mbledhja e qeverisë, pastaj kemi dhe kemi përcjell, do të thonë vegzën e lajmeve dhe është pa që është nxjerr pastaj edhe nga raporti i komisionit intervistues poenat. Në fakt qeveria kur i ka sjell 2 emra e ka sjell edhe materialin përcjellës. Shtesë kësaj në materialin përcjellës renditja apo radhitja e kandidatëve sipas poentimit është ashtu si që kanë poentu paneli intervistues dhe në to kemi pas se ka pas kandidat me më shumë pikë, por të cilët nuk kanë ardhur deri në komision ose nuk e kanë përcjell vendimin e qeverisë që t'jenë pjesë e vendimit zyrtar për votim pastaj në komisionin parlamentar. Ju në të kaluamën keni pas poste qeveritare të shumta, si zëvendës kryeministre, ministra dhe zëvendës e qeverisë. A ka ndodhur ndonjëherë që në qeveri të votohet diçka tjetër dhe diçka tjetër të tregohet në transkriptet e mbledhjes së qeverisë? Sipas përvojës time jo, unë kam shërbyer edhe në kohën e qeverisë parë të pasluftës me kryeministër Bajram Rexhepi si zëdhënëse, pastaj edhe në qeverinë Thaçi 2 si zëvendës kryeministër dhe ministër Drejtesia Industrisë, por veç nëse ka pas ndonjë gabim teknik, gjuhësor, gabime përmbajtësore të kësaj natyre nuk e mbajnë mend se kemi pas përvojë. Kjo është hera e parë që ballafaqohemi me një formë të tillë e cila ka ndikim të drejtë për drejtë në vetë procesin, për shkak se nuk është më gabim as teknik, as gjuhësor, por është përmbajtësor dhe ndryshon komplet atë farë strukturën dhe pointimin se si është bën nga paneli intervistues.
Ndërsa deputetja e LDK-s, antare e Komisionit për Zhvillim Ekonomik Hykmete Bajrami e vlerëson si shkelje ligjore faktin që dy emra janë hequr nga lista. Ajo pretendon se me këtë qeveria ka provuar ta trasoj rrugën për kandidatin e tyre të preferuar. E kemi marrë një përgjigje e cila nuk ka qenë as pak e kënaqshme. Kryeministri në përgjigjen e tij me shkrim herën e kaluar thotë që ka punu sipas ligjit, por në fakt nuk është as pak sipas ligjit. Shkelje besoj edhe ligjore dhe procedurale, sepse 4 kandidat votohen në qeveri, ndërkohë që kuvendit i përcillen vetëm 2 nga ata, dhe ne në fakt nuk e kemi të qartë se pse janë largu. Qëllimi është i qartë që rruga të trasohet njërit prej kandidatëve të cilët janë dërgu, domethënë në komision, po me vetë faktin që eliminon konkurrencën, sigurisht që ata po i trasojnë rrugën dikujt. Keni marrë përgjigje prej qeverisë sa që keni shkruar? I kemi shkruar letër, kemi marrë një përgjigje e cila thirret në një ligj, i cili thotë që qeveria obligohet që të dërgojë kuvendit minimalisht 2 persona për votë. Pra ata thirren në këtë minimalisht 2 persona dhe i lejojnë vetrës një qasje arbitrare për heqjen e personave më meritore. Ajo çfarë po shohim me bordin e ZRE-s, sipas meje, është një lojë me ligjin, është një inxhiniering partijak dhe një akomodim i militantëve politik e partijak. Skandali i njohur si skandali i listës së ZRE-s pas publikimit do një dorë të fortë të hetimit për ta zbardhur çfarë në fakt ka ndodhur brenda zyrave të qeverisë. Me gjithë insistimin tonë për me gjetë fajtorin këtë mes, na nuk kemi mujt me identifiku se kush është qaj person që i ka hek ta 2 emra prej liste. Tash unë nuk jam prokurore dhe nuk muj me cilësu këtë vepër se çfarë është, po kur diçka tjetër mirët në mbledhje, si vendim në mbledhje të qeverisë. Do me thonë votojnë ministrat edhe voton kryeministri, edhe diçka tjetër shtypet në një vendim të qeverisë, nuk i di atë mund të quhet falsifikim, po për që është një ndryshim i dokumentit është, edhe prokuroria duhet me u marrë me këtë rast, me gjetë se kush i ka hek ta 2 emra prej listës, për shkak që kjo nuk është praktik. Edhe duhet ajo që mirët vendim në mbledhje të kabinetit qeveritar e njëjta me u shtyp, me gjetë fajtorin edhe patjetër me u ndëshku çaj person, çaj zyrtar i cili ka hek ta emra në mënyrë të dyshimt. Rinora Gojani nga Kosid e shes si shumë të rëndësishme rolin e ZRE-s, pasi që është ky organi i cili mbikëqyr gjithë sistemin e energjisë së Kosovës dhe vendos madje edhe për çmimin e energjisë. Sipas saj, këto janë arsyet pse bordi dhe kryesuesi i bordit të ZRE-s duhet të jenë persona kredibil, të fushës dhe të pavarur. Ajo gjithashtu mendon se skandali i largimit të emrave duhet të hetohet të paktën nga prokuroria. Kjo është një ndër skandalet e radhës që po ndodh me këtë qeveri fatkeqësisht. Ne si hulumtues edhe përcjellës të sektorit të energjisë e kemi shumë problem një gjatë tillë që pa ndonjë spjegim, vetëm që vendimi ka qenë ndryshe, ndërsa letrat thojnë ndryshe, është një problematikë shumë e madhe dhe për këtë gjë dikush duhet të marrë përgjegjësi. Deri më tani, mund të them që në karrierën tonë që e kemi tu e monitoru këtë institucion, asnjëherë nuk ka qenë bordi më i politizuar se sa tani. Bordi i rregullatorit të energjisë është bord ekzekutiv, vendimars, i cili e rregullon tërë sektorin e energjisë. Këto po flasim për energjinë elektrike, për ngrohjen qendrore dhe për gazin natyror. Këto janë një ndër sektorë të cilët na prekin të gjithë neve si qytetarë. Ky bord gjithashtu është një ndër vendimarrësit e asaj se sa do të na kushtoj neve energjia elektrike pasi ta konsumojmë në shtëpitë tona. Ne jemi dëshmitarë të asaj që çmimi i energjisë elektrike së fundi vetëm nga viti në vit është rrit. E për këtë ka pas edhe protesta në rrugë. E këto vendime mirën pikrisht nga këta persona, nga këta të përzgjedhën nga parlamenti. Kështu që është shumë e rëndësishme që këta persona të jenë persona kredibil, jo të lidhur me politikën dhe kompanitë të cilat operojnë në Kosovë, mirë po të jenë të pamvarur, për shkak se
zyra rregullatorit të energjisë është pikërisht agjenci e pavarur e cila i raporton vetëm kuvendit, e jo qeverive dhe partive politike. Kështu që është e rëndësishme që të mbetet e pavarur dhe jo e ndikume prej politikës. Gjithashtu, zyra rregullatorit të energjisë përveç caktimit të tarifave është ajo e cila i jep licencat për kompanitë të cilat investojnë në prodhimin e energjisë elektrike, qoftë prej çfarëdo burimi të energjisë, edhe gjithashtu edhe ajo e cila ua miraton tyrat maksimale të lejume kompanisë e cila është e privatizuar tashmë, edhe për të cilën ka pas shumë probleme. E këtu po flas për KEDS-in, e cila është shit për shumë pak pare dhe nuk e ka përmirësu gjendjen sektorin e energjisë në vend. Ne ende kemi probleme me ndërprerjet e energjisë, me investimet të cilat nuk ndodhen e thuhen që janë realizu, e në fakt ato ne i paguim. Ambasada britanike, e cila ishte përfshirë në këtë proces gjatë rekrutimit, ka sqaruar se vendimet janë marrë nga qeveria në procesin pasues, ku ata nuk janë të përfshirë. Ambasada britanike, përmes partnerit implementues, ka qenë e përfshirë në procesin rekrutues për kryesues të bordit të ZRS. Partneri implementues i ka rekomanduar qeverisë 3 kandidat që kanë dalë si më të suksesshëm në procesin intervistues. Të gjithë këta kandidat kanë treguar përgatitje të mjaftueshme profesionale për pozitën e lartë përmendur. Marrëveshja e bashkëpunimit midis ambasadës britanike, qeverisë dhe kuvendit të Kosovës parashem mbështetjen e institucioneve të Kosovës në proceset rekrutuese, ndërsa emrat të cilët i dërgohen për votim dhe emrimet përfundimtare mbeten gjithmonë në diskrecion të qeverisë dhe kuvendit. Hulumtimet tona tregojnë se kjo nuk është hera e parë kur politika nuk i respekton propozimet e Komisionit Britanik. Gjatë këtij viti, kuvendi i Kosovës kishte zgjedhur antar të bordit të ZRS 2 persona me pak të poentuar. Shikues të nderuar, ishte ky një hulumtim tjetër i cili ka nevojë të jetohet nga prokuroria e shtetit. Rasti duhet të jetohet edhe me tutje nga një prokuror profesional dhe i guximshëm dhe gazetar profesionist. Ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com, mund tani po i lë me rubrikën Policia dhe deri të premten e ardhshme, nga unë Kreshni Gashi, mos e shkelni ligjin. Fëmijët dhe nxënësit shfaqin prirjet e tyre radikale dhe ekstremiste në forma të ndryshme. Ju duhet të dini se qendrat për punë sociale në komunën tuaj kanë ekspertët e nevojshëm që trajtojnë çdo rast të raportuar. Nëse keni vërejtur ndryshime tek shoku, shoqja, fëmia apo nxënësi juaj, keni kujdes, mos tentoni me ngulm që ju ta trajtoni problemin. Raportojeni atë tek qendrat për punë sociale. Këto qendra kanë psikologë e sociolog ku mund të kërkohet ndihmë dhe këshill. Qendrat për punë sociale kanë seli në çdo komunë. Mos hesht, parandalo, raportoje informacionin. Raporto në 192 QPS ose në kallzo.com. Mos lejo që fëmia, shoku apo shoqja juaj të bëhet viktime grupeve ekstremiste. Gjërimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këtë pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Alfa kontrolor pas ka në zëtëne. Ma verifikant lutem o një person. Am një bob data e lindjes 15-10-95. 15-10-1995. Koleg, shpejt që një veturë ndjekën për policisë, ma shpejt.
Po vazhdojna me persona Dyshimt drejtim stacionit të jugut. Rregull e pranon. Nëse për njëftim kolegë, jena drejtim stacionit jugut me 2 persona Dyshimt. Rregull e pranon.